Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar televizikues. Rreth 15 shtëpi të shqiptarëve në lagjen Kroj Vitakut në pjesën veriore të Mitrovicës tashë 5 ditë janë pa rrymë. Banorët thonë se askush nuk po i dëgjon për hallin e tyre dhe se këtë veprim e quajnë të qëllimshëm. Sipas banorëve, nga distribuimi u kanë thënë se shkyçja është bërë për shkak të ngarkesës, por se shtëpitë serbëve afër nuk janë errësirë sikurse të shqiptarëve. Tash e 5 dit janë pa rrymë dhe askush nuk po uaqan hallin. Jemi në lagjën Kroj Vitakut në veri të Mitrovicës. Në këtë pjesë në të cilën banojnë serbët, ka rrymë. Mirë po, në anën tjetër në të cilën gjendën 15 shtëpi të shqiptarve, tash e 5 dit janë pa rrymë. Banorët thonë se askush nuk është duke i dëgjuar hallet e tyre. Fatkesisht, fjallët e tëna janë qërta, kanë depërtuve veç për dherë në dherë, amo me neve së marë kërkush. Peshehni që është momenti që mundet mu bindë dherë, mu vërtetue, shpia tëna krejtë tërsume. Kem njerë smut, kërkush së marët me ta. Qka me ju thonu në juve? Pas që nuk kemi, kjo është diqysh diskriminim, racizëm. Rrymën tënë, ne e kanë shkyqë. Qa me ju thonu në juve tjetër, ma shumë se që kaqë. A i thotë se mezi po arrinë që të ngrohen me drunjë, përderisa thekson se janë ankuar gjithkundë, por nga distribuimi ju kanë thënë se për shkak të ngarkesës edhe është ndalë rryma në këtë pjesë. Na jena, dhe me thonë, 2-3 shtëpi që nuk kemi, ata janë 110 familje, ata nuk përbojnë ngarkesë. E tash, bën e barazimin edhe kur gjumë atë e presë, ka që ka nevojnë me full. E kush ju ka thonë që përshka ngarkesës ju kanë shkyqë? Ata distribucionit pjesës veriore. Ata drejtë për zdrejti. Me shtylla, me qkejtë, qka ka, i ka ne për ora tëna, ne për prëna tëna, na se kena kundështue. E që tash, me nalon nërësirë, kështu është diqka e hatash me kja. Jemi të mlefuesën, jemi nervoz. E disa të tjerë të cilët nuk pranuan të flasin para kamerës, thanë se ky veprim është i qëllimshëm sepse dëshirojnë që të gjithë shqiptarët t'i largojnë nga kjo pjesë.